Vrasje e tre vajzave shqiptare nga nëna e tyre vijon të mbajtë të shokuar qytetin e Lecos në Itali. Katër ditë pas masakrës, qyteti zhvilloi homazhe për Sindin, Simonën dhe Keisin. Konsullja e përgjithshme e Shqipërisë në Milano, Luljeta Çobanaj, në një prononcim për një raport, rrëfeu momentet nga kjo ceremoni. Kjo vdekje ka goditur gjithë komunitetin shqiptar dhe komunitetin banues në Leko. Autoritetet e vendit kanë bërë përshëndetjen përfundimtare dhe ceremoninë e përqirjes së trupave në Adve. Ceremonia ishte jashtëmasë e goditur. Autoritetet e Lekos sot kishin vizije në orën 12 të ndajtë dhe një minutë zive undërprej çdo lloj aktiviteti. Në orën 7 morën pjesë përveç pjesëtarëve të konsulatës, morën pjesë kryetari i bashkisë Lekos, që ka qenë jashtëmase afër komunitetit edhe familjes në këto ditë, zoti Bivio, prefekti i Lekos që është zonja Belora dhe përfaqësues të provincës, zoti kryestor dhe mareshali Rocco Italiano, që kanë ndjekur kur çështje nga fillimi. Në ceremoni ishin si pjesëtarë të familjes të babait edhe të nënës, që dhimbja i ka bashkuar të gjithë. Po gjatë së mërkurës, u mbajtë edhe një mesh ku fjalët më të dhimbshme u shprehën nga vetë babai i tyre në këtë letër lamtumire. Të dashura, Simona, Keisi e Sindi, është babai juaj ai që ju shkruan me zemrën të mbytur nga dhimbja. Nuk e kuptoj, nuk jam ende në gjendje ta bëj, por nuk dua të gjykoj nënën tuaj. Na mungoni të gjithëve, prindërve dhe miqve, neve që nuk kuptuam dhe imagjinuam dot që diçka e tillë mund të ndodhte. Nëpërmjet dhe rreth rrotull ju shihnim vetëm një dashuri të madhe dhe mundoheshim të bënim të pamundurën, por kjo nuk mjaftoi. Do të na mungoj gjithçka e juaja, buzëqeshjet, ëndrat dhe hareja juaj. Ju lutem të na doni nga qielli, atje ku jeni tashmë dhe shpresojmë të na falni atë dashuri që ne këtu nuk ditëm t'ju japim. Atë të ardhme që ndërroni të që nuk mundem t'ua falim. Qyteti i Lecos uli flamujt në gjysëm shtiz, ndërsa e përditshme online e këti qyteti, Leco Noticje, në këtë ditë zije vendosi një fjongo të zezë në faqen e lajmeve. Ndërkaq, nëna e tre vajzave e cila ndodhet në spital, pas deklaratave se e kreu krimin, për t'i shpëtuar tre motrat nga mafiozët, shumë shpejt do t'i nënshtrohet një ekspertize mjekoligjore për gjendjen e saj mendore. Duke u respektuar vullneti i familjes Dobrushi, trupat e tre vajzave do të mbrinë në Shqipëri gjatë së shtunës për t'u prehur në atë.